Kodi zgjedhorët detyron, por KSZ-ja ndërsa ka nisur përgatitjet për të kaluar sprovën e votës nga jashtë vendit, po ngre alarmin për disa nga fatet për realizimin me sukses të këtij procesi. Në adresat e partive politike kam bëritur një letër e kryekomisionerit Ilirian Celibashi, që ndan me to qëndrimet e disa operatorëve ndërkombëtar postar për afate tashmë të caktuara të votimit. Të gjithë ofertuesit e shërbimit postar ndër kufitar bën me dije se koha që ju duhet për dërgimin e fletëve të votimit nga Shqipëria në adresat përkatëse të votuesve jashtë vendit është 45 ditë, koha më e shkurtër, por që do ta vinte gjithsesi në vështirësi ose pa siguri procesin, është 30 ditë. Ajo që e vënë në pikpyetje procesin është fakti që në kodin zgjedhor afatet për regjistrimin e partive politike dhe kandidatëve së bashku me kohën për prodhimin e fletëve të votimit, datojnë rreth 10 deri në 12 ditë për para datës së zgjedhjeve, por në asnjë rast jo më parë se 30 ditë. KSZ-ja ka dhe një shqetësim që lidhet me postën. Duhet përjashtuar kategorikisht alternativa e dërgimit të fletës nga votuesi drejt KSZ-s me postë të thjeshtë, pasi kjo e fundit nuk ka gjurmim të asnjë lloji. E ndërsa kjo letër u mbërriti se live politike, në KSZ u zhvillua këtë të premte mbledhja e parë e Komisionit Regulator, që do duhet të miratoj platformën dhe dokumentet që do duhet të kenë votuesit jashtë vendit, që vota e tyre të mundësohet. Këtu, përfaqësuesit e PD-s dhe PS-s nuk u dakordsuan mbi një pyetje që ngrihet para çdo parzgjedhjesh: çfarë ndodh me votuesit që u skadon afati vlefshmërisë së dokumenteve të identifikimit? Skanon për mes peri një dokument të vlefshëm identifikimi. Sugjeroj që fjala e vlefshëm të hiqet. Të jetë një dokument identifikimi lëshuar në Republika Shqipëris dhe krahas pasaportës prej shtetit ose letër njoftimit, kartës ID, të shtohet dhe leje drejtimit. Në që do shkrohet për diskutim dhe nga juve, ne vetëm na duhet kohë pas e të shkojmë dhe të mendojmë se si mund të integrohet kë propozim në tekst, shkuj që parimisht jam kundër këtij propozime. Problematika u pranua dhe nga vet antarët e regulatorit, por pa i dhënë një përgjigje. Por çfarë ndodh, ai regjistrohet për të votuar, po i ka skaduar. I ka skaduar dokumenti identifikimit gjatë kësaj periudhe, nga momenti i regjistrimit që regjistruar me dokument të vlefshëm, momentin e votimit nuk e ka më të vlefshëm. Do duhet që shtetasit shqiptar që janë jashtë vendit që të mundësojnë votimin, do duhet ta kenë dhe atë ditën e zgjedhjeve dhe një ditë para dhe 20 ditë para dhe 35 ditë para të vlefshme për të votuar nga momenti që votohet. Kjo është periudhë votimi. Prandaj këtu kemi një problem. Për këtë projekt vendim antarët e rregullatorit shprehen dakordsi vetëm në parim, ndërsa do të marrin më shumë kohë për të përcaktuar mënyrën e regjistrimit të zgjedhësve që do duan të votojnë në pranverën 2025-s, apo dokumentet që duhet të kenë për të mundësuar këtë votë.